tre ditë më parë presidenti i vllaznisë basketbolit Alban Xhaferi gjatë prezantimit të Malazezit Kushovac do premtonte të tjera blerë cilësore për ekipin e tij, të cilët do plotësonin poshtëllogun e krijuar nga largimet e Vans dhe Hudson. Përveç Malazezit Kushovac, drejtuesi i vllaznisë mesorës kanë arritur rekordin, edhe me një tjetër sportist cilësor bëhet fjalë për amerikanin Trayvon Reed, palët duke s'kanë mbyllur gjithçka se takon kushtet e kontratës dhe lojtari pritet në Shkodër në ditët e parë të janarit. 24 vjeçari që është mbi 2 metra i gjatë, ka statistika shumë të mira dhe luan në pozicionin 5, pra pikërisht aty ku luante më parë Evans dhe pritet që të zëvendësojë atë. Me këtë lojtar pritet që në ditët e ardhshme të firmosë të kontrata respektive, çka do bëhet atë që të zyrtarizohet si basketbollist i vllaznisë, por nuk përjashtohet mundësia që përveç Reed të vitë një lojtar tjetër. Kjo do bënte që pasi nga ekipi të kishte të tjera largime, duhet thënë se mercati i Kuqebluve nuk ka qenë më goditur këtë sezon, pasi kanë ardhur jo pak lojtarë të cilët jo vetëm që nuk kanë bërë diferencë me të tjerët, por edhe kanë zhgënjur me paraqitjet e tyre. Kjo ka bërë që ekipi shkodran të pësojë tre humbje në ndeshje deri tani në kampionatin, por presidenti Xhaferi është i vendosur për të pretenduar deri në fund përfitimin e dy trofeve, titullin kampion dhe kupën e Shqipërisë, por duke se nuk do të lehtë, sepse rivaliteti sidomos me Teutën dhe Koka Basket do të jetë shumë i madh deri në fund. Por nëse Vllaznia po ndërhyn sërish në merkato, tani do të gjejë pritja bënë këto dy ekipe të tjera, e prandaj gara pritet shumë e fortë deri në ndeshjet e fundit.